Një vit pas zgjedhjes spektakolare në qendrën tregtare Teg, policia ka arrestuar grabitësi të veshur si babagjysh, të cilët grabitën një argjendari. Sipas policisë, grupi kriminal ishte i përbërë nga 8 persona që akuzohen si përgjegjës për një seri grabitjesh në disa qytete të Shqipërisë dhe është i kryesuar nga Ilir Kupa, shqiptar i kërkuar nga Greqia për arratisje nga burgu dhe një sër veprash kriminale. Dy personat e tjerë të arrestuar së fundmi nga uniformat blu janë Agustin Sula, 25 vjeç dhe Hajdar Sefa, 30 vjeç. Një person tjetër, Miljan Elezi, është vrarë, siç informoi edhe zëvendës drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit. Policia njofton se operacioni i koduar babagjyshët u zhvillua gjatë 48 orëve të fundit. Gjatë operacionit janë sekuestruar një sër provash materiale si armë zjarri, bijuteri, maska, rroba kamuflazhi, si edhe sende të tjera me vlerë. U finalizuan me sukses operacioni policor i koduar babagjyshët. Si rezultat i këtij operacioni, u bën mundur dokumentimi ligjor i disa ngjarjeve të rënda kriminale të kryera nga një grup organizuar kriminal, si edhe arrestimi i tre antarëve të këtij grupi. Policia ka arrestuar shtetasit: Agustin Sula, 25 vjeç, banues në Durrës, i dënuar më parë me 23 vite heqje lirie për veprën penale të vjedhjes me armë, me pasojë plagosjen e dy shtetasëve në Durrës, si dhe dënuar në Greqi për vjedhje me armë. Hajdar Sefa, 30 vjeç, banues në Kruj, i dënuar më parë për veprën penale ndaj jetës dhe shëndetit. Ndërsa, një tjetër pjesëtar i grupit, Ilir Kupa, 28 vjeç, lindur dhe banues në Fushkruj, i dënuar më parë në Greqi për veprën penale krime kundër personit, është arrestuar më parë nga policia dhe aktualisht ndodhet në burg prej muajit janar të këtij viti. Nga hetimet e kryera, ka rezultuar se Kupa ka qenë dhe drejtues i këtij grupi kriminal. Janë shpallur kërkim pjesëtar të tjerë të grupit kriminal, të cilët janë banorë Tiranë, Shkodër, Kurbin dhe Borizan të rrethit Kruj. Një nga pjesëtarët e këtij grupi kriminal, me inicialet AT, është vrarë në muajin korrik 2014 në dipër të madhe gjatë grabitjes me armë të dy argjendarive. Ngjarja më e bujshme e këtij grupi kriminal u konsumua më 24 dhjetor të vitit të kaluar, ku katër persona të maskuar me veshjen e babagjyshit hynë në qendrën tregtare Teg në Tiranë dhe në nënkërcënimin e armëve grabitën një argjendari dhe mundën të largohen prej andej brenda pak minutash me një automjet i cili më vonë u qeti braktisur dhe në flak në rrugën e Surrelit. Ngjarja është filmuar nga një kamera amatore ku tregohen se si tre babagjysh grabisnin brenda, ndërsa njëri ruante jashtë. Më pas ka hyrë edhe personi tjetër dhe prej argjendarisë kanë dalë tre babagjyshët me çanta të mëdha në duar. Ndërkohë operacioni është përshëndetur edhe nga kryeministri Rama nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook për gëzim e policisë për arrestimin e grabitësve që morën famë si babagjyshat e vitit të ri, po ikën koha e të ikurve në drejtim të paditur. Një mesazh falendërues ka publikuar edhe ministri Brendshëm Sajmir Tahiri.